bashkohen ankthi nga drejtësia me natyrisht frikën nga zgjedhjet. Dhe si më mirë e ku më me shpresë për të realizuar këtë hedhjen e erë të sistemit të ri demokratik, mund të realizohet kjo se sa duke marrë peng procesin zgjedhor. Procesi zgjedhor i 30 qershorit është i proces për zgjedhje vendore. Marrja peng e tij është një orvajtje për të mbyllur Shqipërisë derën e negociatave. Dhe gjithë plani me përgjime të pahetuara, por të mbylluara në kasafort, dhe pastaj të dorëzuara tek partia politike që i lajmëron daljet e përgjimeve në Gjermani, për para sa ato të dalin në Gjermani, gjetja e vendit pikërisht në Gjermani, kalendari i daljes përgjimeve as pak çuditërisht i përputhur me kalendarin e protestave, flasin vetë për këdo që dëshiron të shikoj dhe për këdo që dëshiron të mendoj. Është një revolucion imaginar me punonjës bashkie, me policë bashkiak, me të rinj rrughumbur që maskohen, por që funksionon në raport me qëllimin, sepse prodhon të gjitha pamjet e shëmtuara, pamjet krejtësisht të papërputhshme me imazhin e një vendi që është gati për të hapur negociatat, në sytë atyre që na shohin nga jashtë. Dhe nga ana tjetër, synon të mbjell frikën tek njerëzit brenda, sikur çfarë do të ndodhë. Tani